Kolegji zgjedhor ka rrëzuar vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve duke i kaluar numëruesin e 3 Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndërsa numëruesi i 4 do të ndahet me short mes Partisë Republikane dhe Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Antari i tretë i grupit të numërimit të votave për zgjedhjet për kuvend të datës 25/6/2017 do të propozohet nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Antari i katërt i grupit të numërimit të votave për zgjedhjet për kuvendin e datës 25/6/2017 do të propozohet nga Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet dhe Partia Republikane sipas shortit që do të hidhet ndërmjet tyre në për çdo ZAZ nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Avokati i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ylli Manjani tha se kolegji ktheu në shtratin e ligjshmërisë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kthim në shtratin ligjor, shtrat nga i cili Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për fat keq kishte dalë. Ndoshta e motivuar nga ajo marrëveshja e famshme politika, apo ndoshta për arsye të tjera i divet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kjo nuk është çështja se kush do të shqyej votat në kuptimin e partive politike, siç jemi mësuar në atë rutinën e përditshme, kush ka nëmruz dhe kush nuk ka. Kolegji vlerësoi se Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet duhet të përcaktohet si parti opozitare dhe për këtë i referohet zgjedhjeve të vitit 2013, kur ky subjekt politik ka qenë i rreshtuar për krah Partisë Demokratike. Por vetë përfaqësuesi ligjor i këtij subjekti politik, para trupës së kolegjit, tha se PDU është pjesë e mazhorancës. Ju e konsideroni veten në qeverisë? Po. Vendimin e kolegjit opozita e cilësoi si absurd dhe që cënon përfaqësimin politik në grupin e numërimit të votave. Një vendim paradoksal, pasi vetë përfaqësuesi i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet në seancë deklaroi që PDU-ja është parti e majorancës parlamentare, ndërkohë që vendimi i kolegjit zgjedhor, pavarësisht këtij qëndrimi të qartë të PDU-s, vendos që ta cilësojë ose ta klasifikojë PDU-n si parti të opozitës. Fal këtij vendimi të kolegjit zgjedhor, kemi një tavolinë në cilin tre anëtarë reflektojnë majorancën parlamentare dhe qeverisë, dhe vetëm një anëtar, ai propozuar nga Partia Demokratike, reflekton opozitën. Me vendimin e kolegjit në grupin e numërimit të votave, një antar do të jetë i Partisë Demokratike, një i Partisë Socialiste, një i LSI-s dhe një antar i katërt mes PR dhe PDU-s.